Përshëndetje të përzemërta për gjithë juve shikues të emisionit Privé, ku do qeni duke na ndjekur. Mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi sërish bashk. Mbrëmjen e sotme nisim me një material i cili ka të bëjë me futbollistin Edon Zhegrova, jeta e të cilit është duke u zhvilluar mes Kosovës dhe Zvicrës. Ai sonte vjen në Privé për të na folur më shumë edhe rreth jetës së tij personale. Nëse nuk e keni ditur, Edoni përndryshe është edhe vëllau i këngëtares sonë simpatike Valza Zhegrova. E ndjekim bashk materialin e parë për mbrëmjen e sotme. Është shumë i ri në moshë, por godja i suksesshëm në profesionin e tij. 20 vjeçari Edon Zhegrova është kryefjalë e medias, jo vetëm sportive, por edhe atyre roz. Si një nga emrat më interesant të sportit, Edon Zhegrova vjen në një rrëfim ndryshe për të. Stadiumi për të ka një rëndësi godja të madhe, pasi se simbolizojnë gjithë shkarët profesionit e pasionit të tij. E për këtë arsye, stadiumi Fadil Vokri ishte lokacioni ku zhvillua kjo intervistë. Për mua është një ditë shumë e veçantë se këtu kam filluar gjithçka me futbollin, pikërisht në këtë stadion. Edhe për mua është gjithmonë një ndjenjë e veçantë të luaj në këtë stadion, sepse ndihem si në shtëpi. Po ashtu me gjithë publikun dhe fansat dhe përkrojen që kemi, normalisht që është një ndjenjë shumë e veçantë për mua. Sot është po thuaj se çdo ditë në stadiume, qoftë në Kosovë apo ato europiane. Por kujtimi i bukur mbetet hera e parë të shkeli në barin e fushës së gjelbër. Po, e mojnë men, kom qenë rrëth moshës 6 veçore, kërë kërë marrë për herë të parë në stadion. E mojnë men me gjyshin tim, i cilin me ka registruar në këtë stadion, për klubin futbolistik Prishtina. Edhe e mojnë men gjithë shka dhe shumë herë kujtoj edhe kom shumë kujtimet mira. Nga atëherë e deri tani, Zhegrova është zhvilluar goxha shumë, e madje sot me kënaqësi vesh fanellën e përfaqësuese së Kosovës, i vetmi ekip nacional në botë që ka 14 ndeshje pa humbur. Ndjenja ka qenë po ashtu shumë e veçantë kur ka marrë, sepse ta përfaqësosh vendin tënd është gjëja më e bukur, edhe me shumë kënaqësi kam pranuar ftesën për të qenë pjesë e përfaqësuesës Kosovës, kombëtarës Kosovës. Edhe e kom pranu me shumë knasi edhe jam shumë i lumtur dhe shpresoj që do ta shohim Kosovën përpara me sukseset tona. E gjithë kjo vëmendje ndaj ekipit të Kosovës e po ashtu ndaj Edon Zhegrovës përkthehet me komentet të shumta në adresë të tij. Komentet pozitive i marr si përkroje edhe i falenderoj gjithë ata njerëz që më përkrojnë edhe më japin komente pozitive. Po edhe ata që më japin komente negative nuk është shumë problem. E kum cek që veç më të fortë mbojnë komente negative. Unë e këshyri drejtimin tem, punën tem, edhe munduem sa ma mirë me çdo ditë me ushtrime, me përgatitje, sa ma mirë me punu në vetën edhe me pos sukses sa ma të madhë, kjo është qëllimi im. Komentet negative nërës së kom pos, që kanë ndikur në gjendjen emocionalit timen, po jo, së kom pos në e. Popularitetet Don Zhegrova nuk e zënë vetëm në Kosovë, por edhe në Zvicër, ku atje mbrojnë gjyrat e ekipit të sukseshëm të Bazelit. Po normalisht kur je i lojtari një klubit madh që është Bazeli, normalisht edhe atje je i popularizuar, edhe kjo gjë të bën të ndihesh mirë, po ashtu edhe në Kosovë, edhe është një gjë e mirë për mua. Edhe pse Bazeli është një skuadër të jetë e rëndësishme, kjo nuk ka qenë ëndër e familjisë së tij. Edoni për përgatitjet fuqishëm që të realizoj ëndrën e të luaj për këtë skuadër. Pre fëminisë se kom posa ëndrë me lujtë për Barcelona, edhe kjo është sinimi im edhe kom me punu maksimalisht që me arrita qëllim. Nga fusha e gjelë për të kalojmë të kajo rozë, e neve na intereson më shumë. Para pak dite, këto fotot e Edoni bombarduan Instagramin, pamjet e ti nga pushimet ku postonte vetëm po që normalisht kishte edhe shëqrues. Mirë, ku kalu pushim me familje, u konë super. Me familje, a ti kanë tjetër? Jo, veç me familje. Edhe pse Doni u shpesi ishte me familje, disa i marë e qarkulluan nga pushimet e ti, e u tha se në krata e Donit në temperaturat e nxehta ishte e dashura e ti. E jo, është tjeta e më privatë dhe s'ka dosh me fujtë. Do me do ka pasa dikush me veti për pas pasë? Jo, jo, veç me familjen. Sigur? Sigur. E më e shpesh në pjesën rozë është motra e Donit, Valza, e cila është thyer në një këngëtare mjaft të dashur për publikun. Valza është me të vërtetë një talent edhe don muzikën shumë, edhe unë motrën time përkroj shumë.
gjithmonë çdo hap që e merr. Edhe kam përkroj gjithmonë se me të vërtetë ka talent dhe mendoj që një ditë ajo ka më qenë një super yll I muzikës. E të dy personazhet e njohur sot e mund të ndodhë se doni ta shohim në ndonjë nga klipet e valzës. Po nuk I di, ndoshta tarmën mund më ndodh, po Ma mirë peloj në vojzën, ajo vendos të ne. Nëse kona I ftesa ja për mu, shkoj të vojzën, pëse jo, s'ja prishë jo. Serafim për Zhegrovën e mbyllim e ndryshimet në jetën e ti. A ka ndryshuar apo jo fama futbolistin e njohur si person? Jo, as pak. Unë e gjithmonë I njëjtë, e din edhe shoqëria ime, familja, gjithë njerëz që rrinë me mu, e din çfarë person jam. Edhe nuk ka ndryshu as pak, as kur s'ka me ndryshu gjendja ime personale.